Sot është shënuar një numër rekord të shëruarish. Janë 227 qytetar që e kanë fituar betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit, duke e quar në 5.421 të shëruar që nga fillimi i epidemisë. Gjatë 24 orëve të fundit, në vëndin ton janë kryer 812 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2 dhe 93 persona janë konfirmuar pozitiv. Shpërndarja geografike e rasteve pozitive është si vijon. 42 raste në Tiranë, 7 në Fier, 6 në Lushnje, 5 Malësi e Madhe, nga 4 raste në Shkodër, Durrës, Korçë, Mirditë, 3 në Kavaj, nga 2 raste në Elbasan, Has, Vlorë, Librazhd, Gjirokastër, nga 1 rast në Devoll, Kamës, Matë, Përmet. Aktualisht në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 182 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 23 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre të intubuar.